Në aktivitetin e organizuar me kryetarin e kuvendit, po flet në këto momente ambasadori BE-s Gonzato ndjekim. Në grupin e standardit të BE-s. Jam i lumtur shumë që të vrej zonja kryetare që kjo ishte një prej përfaqësueve që ju e theksuat në fjalën tuaj hapës, është e rëndësishme që mekanizmat konsultuese që ngrihen të jenë asnjëse politikisht e institucionale dhe kjo është sidomos e rëndësishme në kontekstin e negociatave për anëtarësinë dhe është një prej kushteve për anëtarësinë në BE. OSHC-të qytetarët duhet marrin pjesë në mënyrë aktive në procesin e reformës, kjo nën kupton që duhet u jepet hapësira e nevojshme për të kontribuar në mënyrë kuptim plot në diskutime në mënyrë që zëri i qytetarëve të merret parasysh. Duhet po kështu që të kenë mundësi të ushtrojnë funksionin e tyre të monitorimit e kontrollit të veprimeve të qeverisë, ose që të luajnë një rol për të ofruar ekspertizë sektoriale, siç e tha, dhe gjithashtu edhe njohuri për qeverinë gjatë negociatave për anëtarësinë, sepse bisedimet për anëtarësinë, siç e thash, e siç e kam thënë shumë herë, janë një proces mbarë shoqëror. Nuk rrëfyesin për funksionimin e institucioneve demokratike, zbatimi i cilit është kyç për të matur progresin gjatë bisedimeve të grup kapitullit. Një, ky parlament ka ndërmarrë disa angazhime të rëndësishme të forcoj llogaritjen e transparencës e kuvendit, duke siguruar një qasje më të lehtë, më në kohë, por është që për dokumentacionin, për fshi edhe për personat në aftësi të kufizuar, dhe ngritjen e një sistemi legislacioni që mund ta bëjë këtë rritjen e kontributit të OSHC-ve në punën e komisioneve parlamentare, përmirësimi e platformës për kontributin e tyre duke bërë më miqësore dhe më të aksesueshme, gjithashtu ka edhe një sër angazhimesh për të krijuar një mjedis mundësues për OSHC-ve dhe për krijuar një aftësi qytetare duke përfshirë edhe përmirësimin e kuadrit rregullator ligjor për OSHC-t. Dua të bëj thirrje parlamentit që të zbatoj tashmë angazhimin e vetë të përfshisë më shumë shoqëri në punën e vetë në përputhje me standardet e BE-s që përshkrova. Për shembull, ka një mundësi aktualisht për ta bërë këtë, sa u takon dy komisioneve të posaçme aktuale që merren me çështje shumë të rëndësishme shoqërore dhe po i referohen komisionit për thellimin e reformave në sundimin e ligjit mirëqeverisjen dhe kundër korrupsionit, si edhe komisionin për timin që do të thotë dezinformacionin. Sa u përket bisedimeve për anëtarësinë, qeveria dhe parlamenti duhet të sigurojnë nivel më të lartë transparence për të lejuar OSHC-të, por edhe publikun e gjërë që të mund të kontribuoj për debatin në mënyrë kuptim plot. Personalisht, do të vazhdoj të jemi pranishëm e të angazhohem për të krijuar më shumë mundësi për dialog e shkëmbim drejt për drejt midis organizatave të shoqërisë civile dhe delegacionit të BE-s në Tiranë. Javën e ardhshme, për shembull, do të mbaj takimin me organizatat e shoqërisë civile për të prezantuar e diskutuar gjethet kryesore të raportit të vendit për 2024-s. Në qoftë se nuk keni marrë një ftesë, ju lutem kontaktoni delegacionin dhe do t'jemi lumtur t'ju pres. Pres me padurim, po kështu edhe për shkëmbimin e ditës sot. Faleminderit.